Mira Veta morën pjesë në protestën organizuar nga Lëvizja Vetëvendosje në qytetin e Mitrovicës, për si që tha bashkimin e këti qyteti dhe në kundërshtim të marveshjeve në kuadr të bisedimeve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë që po zhvillohen në Bruxelles. Udhëheci kësaj lëvizje, Albin Kurti, tha se krijimi i Asociacionit të Komunave Serbe është i dëmshëm për Kosovën dhe si i tillë do të çojë në thellimin e ndarjes së brendshme të Kosovës. Ai paralajmëroi ndërkaq protestat të tjera në rast se arrit marveshje me 2 prill. Ky dubim është kundër marveshjeve të paralajmëruara me 2 prill dhe kundër këtij dialogut pa parime që po zhvillohet ndërmjet Kosovës e Serbisë, ku temat janë çështjet brendshme të Kosovës dhe Serbia nuk e ka asnjë kusht, ama bash asnjë kusht, asnjëherë për asnjë gjë. Po u bë të martën kjo marveshje 2 prillit. Ky tubim protestues në Mitrovicë vazhdohet me demonstratë gjithë popullore në Prishtinë kundër tradhtisë së qeverisë ndaj shtetit Kosovës dhe qytetarëve të tij. Ndërsa nën kryetari i lëvizjes vetëvendosje Shpend Ahmeti tha se çdo marrëveshje arritur në Bruksel do të jetë e papranueshme për ta. Një mesazh për Hashim Thaçin, qeverinë e Kosovës dhe ata që duan ta ndajnë Mitrovicën. Ju mund të nënshkruani me 2 prill. Mund të nënshkruani edhe bashkimin e komunave serbe. Por ky nënshkrim nuk është i vlefshëm për neve dhe nuk do të vlejë për qytetarët dhe popullin e Republikës Kosovës. Të martën më 2 prill do të mbahet raundi i radhës së bisedimeve dhe kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi ka deklaruar se ai mund të jetë vendimtar për arritjen e një marrëveshje që do të çoni në normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet të dyja vendeve. Bisedimet janë përqendruar tek mënyra e administrimit të veriut të Kosovës të banuar me shumicë serbe. Beogradi kërkon themelimin e një bashkësie të komunave serbe që do të kishte kontrollin mbi policinë, drejtësinë dhe planifikimin hapësinor. Por Prishtina, që është pajtuar me krimin e një asociacionit të komunave serbe, hedh poshtë një mundësi të tillë. Zyrtarët evropian thonë se diskutime ndodhen në një periudhë vendimtare dhe se të dyja palët duhet të angazhohen për të siguruar marrëveshjen nga të cilat varet edhe procesi i integrimeve evropiane. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Mitrovicë.